Për vite me radhë kanë kërkuar rikonstruksionin e rrugës, por kanë marrë vetëm premtime që nuk janë mbajtur asnjëherë. Shumë prej banorëve të lagjes Dudes janë rrëzuar në gropa të mëdha me ujë, duke pësuar dëmtime gjymtyrësh. Familjet e asaj lagje kanë bërë një peticion që do ta dërgojnë në Bashkinë Shkodër për rikonstruksionin e rrugës. Bëhet fjalë për rrugën Drishtej, rrugën Ulla Kryq, rrugën Nuri Dervishi dhe rrugicën e Salihejve. Ditën e martë me datë 17 do të bëhem një grup përfaqësues i lagjes dhe do ta dorëzojmë peticionin në bashki. Kaq rrugë keqe, një skandal i vërtet. I baj thirrje kryetarit të bashkisë, sepse ajo kur erdhi që mori votat e veta, tha ne do punojmë tha me ju bashk. Ku jeni ju zoja kryetare që doni me punu me ne bashk. Ju nuk begenisni me ardh as deri këtu. Keni mush bashkinë me të gjithat person dhe me taksat tona ato po paguhen. Ne s'kemi ku i çojmë fëmijët në shkollë. Është një rrëzuj një fëmijë këtu ka thyj krahin. Mendojnë seriozisht kryetare se zgjedhjet tjera këtu vota s'ka më. Unë jam urxhu para një muaj këtu. 10 metra lek shtëpisë time, dje është urxhu një traktor. Atje ka rënë ujë. Unë sapo kthehem nga shkolla çdo ditë, sidomos kur moti është i papërshtatshëm, duhet me zgjell ku me evu kamën më përpara. I kanë bërë thirrje Voltana Ademi, zojës Voltana Ademi, jo vetëm me shtru rrugën, por edhe kanalizimet, ujnat e bardha, ujnat e zeza. Në rast se nuk merret parasysh peticioni i banorëve në lagjen Dudas, atëherë do të nisin protestat. Nëse kena përgjigje siç kanë përgjigjet klishe, pra që nuk ka fonde, nuk është prioritare sa duhet kjo rrugë e tjerë, kemi menduar me organizu, me marrë masa të tjera, organizime qytetare në formë protestet, ose me adresu instancat më të larta që mund të na ndihmojnë me zgjidhje këtë problem. Nëse kryetaria nuk merr masa, do të vazhdojmë në mënyra të tjera. Edhe më përpara banorët e lagjes Dudas kanë kërkuar të rikonstruktohet rruga, por kjo kërkesë nuk është realizuar për më shumë se 20 vite me radhë, duke ia vështirësuar ndjeshëm qarkullimin.